بسم الله الرحمن الرحيم نامرت الله مشروسيت مشبوسيت فالندرم الله ان مدروار كريوسن ابسولوت اي تيلي اشني اي باشوش اي تيلي اشتي وتمي ميريتور برا اودريم صلوات السلامه تونا مت انغروته يا شبريه محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë ata të cilët e kanë pasur po e pasojnë dhe që do të pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar të lishkues vëllezër dhe motra, kudo që jeni duke na ndjekur, qoftë nëpërmjet ekranit apo nëpërmjet rrjeteve sociale. Ju përshëndes me përshëndetjes tamë. Asalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Paqja, mëshira, rahmeti të madhit Zot qoftë me ju dhe familjarët e juaj. Si çdo ditë edhe sot jemi drejt për drejtë në televizion Besa në emisionin Para Iftarit. Emision ky që mundësot, organizohet nga ona këshillit bashkisë islame të Prizrenit në bashkëpunim me televizionin Besa. Dhe si çdo ditë prap sot kemi ftuar mysafir, pra hoxhallar të ndryshëm, e sot e kemi hoxhën e nderuar Naser Efendi Kastrati, ku do të flasim për temën Ramazani, mësimet edukative të Ramazanit, dhe në anën tjetër i kemi edhe talebet e xhamisë Tërxhuman Iskenderit, ku mysafirëve tonë të nderuar i dëshojmë mirëseardhje. Prof, hoqë i ndërruar, mi sejnë në emisionin tonë. Mirë, Zotë i ndërruar, në shala. Edhe ju mirë sejnë në emisionin tonë. Prof, hoqë i ndërruar, kështut, për para se të inkuadrojme në temë, vetëm se dita ditës përna hecin, disa ditë tërmujt e bekuar të Ramazanit, si mbretron atmosfera e këti Ramazanit, pra, Ramazanit 2024 të themi. Bismillahirrahmanirrahim, e falenderojme Allahun fuqi plot që Në ka mundësu edhe këtë vit me prit dhe me agjeru këtë muaj të bekuar të Ramazanit. Si fillim, atmosfera, elhamdullah, është shumë e mirë. Në gjemi sidomos prezenca e gjematit është e knashme këto dit e para. E shpresojmë që edhe me vazhdua, po edhe numri i agjeruzve, po vrehe do të se është në shtime sipër, është atmosferë kështu e mirë. E mirë pritur, në fakt. E këti muajt bekuar të Ramazanit, e shpresojmë që Allahu me në mundësu me vazhdua dhe gjdoherë ma mirë me pas atmosferën këtë muajt bekuar të Ramazanit. Inshallah. Amin. Prof, hoqë ndruar para se me filluar në me temën për cilën do të flasim inshallah. Kemi të ftuar edhe talebët e xhamisë Tërxhuman Iskender ku e falenderojmë mualimin që kujdeset për ta, pra Arieta Sallashi. Fillimisht të fillojmë emisionin tonë me leximin e Kur'anit inshallah. Meritojmë ndaj çu. Si quhesh ti? Sanela. Do të lezosh një Çka të lezosh, filla. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfihim. Wa la yuhitum shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyu samawati wal ard. Wa la yahuduhu hifdhuhuma wa huwa al 'aliyyul 'azim. Sallallahu alaihi wa sallam. Afër e kemi edhe kenza, i cilë të nga gjithë e një sure. Audhu bilaj në shejtani rajim, bismillahirrahmanirrahim, elem të rakej, fefe ale rab, buke besa bil fil, elem jëgj al kajde hum fitat lil, wa ersele alehim tajran e babil, termihim bi hijaratin min sigjil, fe gjale hum kasfim mekkul, sadakallahu l-adhim. Mashallah. Hoqë ndërruar, përveç se mësojnë këta sure, apo edhe mësime edukative, mësimet e ahlakut islam, lezojnë edhe Kur'an e Kerim, pra është knatësive me dëvërtet. Hoqë ndërruar, mësimet edukative në muajnë Ramazan, është titulluar tema kështut, ne edhim se muajnë bekuari Ramazanit është një muajnë, një adhurim që Allah e ka obliguat në faktë, Përveç se e dim që është urdhri Allahut, a kemi përfitimet tjera prej agjerimit për këti muajt e bëkuar të Ramazanit? Agjerimi
si një prej obligimeve kryesore që kemi në fejën islame, e që logaritet edhe prej kushteve, përveç që është obligim dhe detyrë nga ana Allahu Gjellëshenhu, përfshin edhe dobi dhe mirësi të shumëta si për individin po ashtu edhe për shoqërinë. E që në realitet, jo vetëm agjërimi, po në përgjithësi, çdo urdhër apo çdo rregull dispozitë që i kemi nga krijuesi, nga ana Allahu Gjellëshenhu, për këtyre synohet dhe qëllimi është që të përfitoj në rend par individi, personi, besimtari, muslimani, e mandej e mira e ti të reflektoj edhe tek masa, tek shoqëria, rrethi, e kështu me radhë. Edhe sa i përket agjerimi, do thotë, Allahu Gjellëshenu kur ka kërku prej besimtarit, muslimanit me agjerue, nuk ka qenë qëllimi vetëm të hiqet dora, po të largohemi, të abstenojmë nga ushqimi, haja, pija, e kështu me radhë, gjëra tjera që janë, por qëllimi është që në përmjet agjerimit ne të pastrohemi dhe të ngritemi në aspektin shpirtëror dhe të përfitojmë gjëra të shumëta në jetën tonë të përditshme. Pra nga agjerimi, përveç që ne e krym detyrën dhe obligimin dhe shpresojmë që të shpërblehemi nga ana e Allahu Gjellëshenhu me sevape të shumëta, kemi edhe përfitime gjatë këtij muaji të bekuar të Ramazanit në aspektin edukativ, do thotë, marrim mësime të shumëta. Po ashtu edhe në aspektin shoqëror përfiton popullata prej dobive apo prej mirësive të agjerimit, për cilat inshallah gjatë emisionit do të shohim, do thotë, disa aspektet e këtyre. Ju përmendët, Hoxha Efendi, do thotë që ndër përfitimet që ne do t'i kemi gjatë muajit e bekuar të Ramazanit, edhe pse rritet, do thonë, kualiteti i imanit ton, besimit ton, në anën tjetër do thotë ka të bëjë me shpirt më tepër kjo. Përmendët se edhe përfitimi ndër përfitimit është edhe përfitimet edukativ. Pra, edhe tema, pra, edhe ashtu quhet në fakt. Cëtë përfitime janë ato edukative gjatë këti muajt e Ramazanit? Shikot, është njeri është një qenje që kem nevoj shumë me hullumtu edhe me kuptue në detaj. Duhet të mundohemi që ne në aspektin shpirtëror të pastrohemi dhe të ngritemi të krijuesi ynë. E Allahu Gjellëshenu në Kur'anin më famlar sa i përket agjerimit, kur na drejtohet me ajetin me cilin obligohemi, e tregon edhe një prej urtësive dhe synimeve kryesore që kërkohet nga agjerimi e që është devotshmëria. Devotshmëria nënkupton në realitet kryerjen e detyrave dhe obligimeve nga ana e besimtarit dhe largimin e ti prej veprimeve, gjërave të këqija. Do thot, me një fjalë, kur jemi të devotshëm, ne jemi larg çdo të keqeje dhe jemi shumë afër çdo të mirë. E kur është personi, individi i këtill, atëherë prej ti përfiton. Jo vetëm vetë ai person, do thot, por edhe familja, edhe shoqëria, edhe çdo individ. E këtë e synon, do thot, islami në përmjet regulave, detyrave, obligimeve në përgjësi, për në veçanti, do thot, tek agjerimi, një prej atyre mësimeve kryesore, që i përfitojmë, do thot, që na mundësoj neve me përfitu atë edukatën, atë terbijen, është me fitu devoqëmërinë. Do thotë, kur jemi agjërueshëm në realitet, ne në përmjet agjërimit arrim devotshmërinë tek krijuesi ynë.
që është edhe një, sikur që e tham, prej synimeve apo urtësive kryesore të agjërimit. E kjo neve na mundëson pastaj të jemi produktiv në shoqërinë tonë, të japim do thotë rezultate pozitive, se njeri u kur është i devotshëm do thotë ajo është i matur, në sjelljet e tij, në veprimet e tij, në fjalët e tij, është i kujdesshëm, sepse frikësohet nga krijuesi, sepse e din po ashtu që ai një ditë prej ditëve do të del para madhnisë Allahu xhallashanhu, do të merret në pyetje dhe do të jep llogari për veprimet e tij. Pra, nëpërmjet agjërimit e përfitojmë do thotë këtë mirësi, këtë dobi dhe bëhemi do thotë të devotshëm, çka na mundson pastaj në shumë aspekte, në shumë lami, ne t'i kryem pa kurfar do thotë hezitimi, detyrat dhe obligimet që na përkasin neve. Tek agjërimi do thotë sa i përket aty në mësimeve edukative që na mësojnë neve, për shembull, një prej tyre është që agjërimi na mundëson që të jemi të vëmendshëm dhe të kujdesshëm në kohën tonë. Pra, me ditë vlerën e kohës. Që është shumë e çmuar në Islam. Kuptohet, vetë krijuesi Allahu xhallashanuhu është betuar në kohën për me na dhanë me kuptuar neve se sa ka vlerë koha. Por atë vlerën e kohës e dim, një minutë shembull para iftarit, nëse me vedije, me qëllim ne pim ose hajm diçka, na shkon kot i gjithë agjërimi i mundit që i kemi bërë gjatë ditës, pse nuk është fjala të thotë një minutë vetëm, po është nuk kemi qenë përpikt për me zbatua atë urdhën të krijuesit, pra të Allahu xhallashanu. Pra ushqimi apo fillimi i ushqimit e ka kohën e caktuar, po ashtu edhe përfundimi në syfyr edhe a e ka kohën e caktuar. Do të thotë në përmjet agjerimit po edukohemi që me qenë kujdeshëm në terminet tona. Që kjo për shembull në ditët e sotshme është një problem i madh në shoqëri. Nuk e vlerësojnë as kohën e vet, po edhe nuk mërziten për kohën e të tjerë. A në Islam, respektimi i orarit, respektimi i termineve është shumë me rëndësi. Mile në një prej haditheve të pejgamberit alayhi sallatu wasalam, llogaritet edhe një si një veti e hipokritit, munafikut i cili nuk është i kujdesshëm në termin, ose në orar, kur premton diçka, duhet me qenë i kujdesshëm me e mbajt fjallën që e ka dhënë për shembull për kohën që i ka premtu dikujt. Pra, gjatë agjërimit kjo na mundësohet, përveç që i kemi edhe mandeja të oraret, kohët e caktume të namazit, për shembull namazin e sabahit, drek, gjitha këto janë me kohët caktuar. Nuk bën ne si pas dëshirës tonë apo tekeve tona mi i kry ato detyra apo obligime, po çdo gjë e ka rregullin. Pra, përveç që na jep mundësi që na me u mësu, pra me u eduku, me pas një terbije të respektimit të orareve, të termineve, njëtën ko na mundëson agjërimi që na me qenë edhe prej atyre që i respektojmë rregullat. Do thotë, dikush mendon se jeta shkon ashtu anarki, do thotë pa ju përmbajt rregullave, dispoziteve, jo. Në Islam kur themi ne për shembull halal ose haram, në realitet halali është gjë e lejuar, harami është gjë e ndaluar. E lejuar është çdo gjë e mirë, e ndaluar është çdo gjë e keq. Pra, nuk janë bërë pa ndonjë arsye, pa ndonjë qëllim këto. E njerëzit janë mësu, do thotë, jo, unë s'du me mpengu, dikur s'du me, do thotë, me ma imponue, s'du me mu përzija. Nuk ka, ne jemi krijesa pa kufizime, pa regull, nuk mund të mendohet jeta, nëse çdo kush kishte me veprue si pas dëshirës ti, pa i respektue të drejtat e të tjerëve, atëherë, kishte bën shregullim i madhe në tokë. Pa regull, nuk mendohet asë. E, agjërimi në mundëson, pra, mi ju përmbajt regullave. Kur me hangër, si do thotë me kalu ditën tonë,
si duhet do të thot agjërimin me kry e kështu me radhë, pra është një prej atyune mësimeve që ne i mundëson me përfitu ne nga agjërimi. Pastaj, prej mësimeve që na edukon neve agjërimi, është edhe durimi, sabri. Njëra prej Në Kur'an do thot Allahu Gjellëshanu, në shumë ajete na drejtohet neve duke kërku që të bëjmë sabër durim. Pa sabër, po ashtu nuk mund të mendohet jeta. Sin kryerën e detyrave, obligimeve, po edhe sin largim prej gjërave që na i ka ndalu Allahu Gjellëshanu. Pra, sabri është disa llojesh, është sabër, që njëri duhet me bon sabër për me kry një punë. Sa i punë do thot ka nevoj për mund, ka nevoj për angazhim, e duhet durim, pa durim nuk kryet asë një punë. Pra duhet me pas sabër për me i kry detyrat. Si tjetës së dynjas, po ashtu edhe qka kanë të bëjnë me jetën e ahiretit. Po ashtu sabër duhet njëri, apo loj i sabrit është që ne të largomi prej gjërave që na i ka ndalu Allahu fuqiplot, ose të bëjmë sabër prej veprave, prej punëve të këqija. Jo çdo gjë që na e kërkon neve nefse apo epshi, na mi u përgjigj. Jo, du të me di se ka kufi. Du të me qenë i durushëm. Jo çdo gjë do thot më mundu me e provu, sepse ma ne mund të kemi pasoja. Pastaj edhe ai lloji i sabrit që duhet të bëjmë sabër kur të provojmë me ndonjë sprovë, me ndonjë fatkeqësi, sëmundje, vdekje e kështu me radhë, atëherë duhet ta dimë se jeta është e kthillë, jemi në sprovë para krijuesit e me durim, me sabër ato të i kalojnë, se nëse nuk durojmë ne, atëherë na prapë se prapë realitetin nuk mundemi me ndryshu, vetëm se mundemi me ngarku e vetën psikikisht, ma tepër edhe me dëmtue. Agjërimi këtë na mundëson, do të thotë që na me durue, po durojmë që nga syfyri deri në iftar, duke u largu nga gjërat që na i ka kërku prej tyre me u largu Allahu Gjellëshanu dhe ditës e Ramazanit. Pra ai që bën sabër në Ramazan, nuk po e ka ujin afër për shembull, e ka ushqimin, ka mundësi mi përdor, mi shiju ato, po e din që nuk e ka të lejuar edhe duran. Deri kur? Deri në iftar. Në iftar mandej fillon, atëherë do të thotë koha që ato i shijon. Pra është një shkollë, një mësim i madh, do të thotë që neve na e mundson këtë. E inshallah përfitojmë. Na e mundëson Allahu Gjellëshanu nga mirësit e agjerimit, nga mirësit e këti muajt bekuar të Ramazanit, me përfitu se në realitet vetëm të mira kemi. Vetëm të mira, do të thotë, nuk ka gjëra negative ose që janë në kundërshtim me natyren, me arsyen, me logjikën e shëndosh të njeriut nga agjerimi. Në fakt, i përmendët disa u gjeneruar. Po, atësit vleshme janë këta, sa që një njeri po t'i ketë këto tipare, pra qoftë të shfrytëzimi kohës, qoftë respektimi i rregullave që Allahu i ka përcaktuar, dhe në fund t'jetë i durushëm në gjatë tyre që i përmendët, do t'ishte, të thojë që ta quajmë, një njeri i përsosë është, veçëm Allahu, mi po do t'ishte një njeri i përkryer në këtë aspekt, këtë dunja, dhe do t'jetë një njeri që e kërkon profili islam në fakt. Allah na mundësof me qenë për ty, inshallah. Amin. Hoxhë ndëruar, e kemi ofër disa talebe tjerë që presin me padurim na lexojnë një ilahi dhe t'i japim fjalës Inarës në këtë rast. Inara, po? Allah i shpëblif, edhe na me padurimin dhe gjithë. Po, lexojnë ilahin, t'ashti zbashku me ty edhe këta vajza, po. Babi pa më thua kush ishte profeti, pse në zemra tona emriti në mbeti. Pa më thua i babi gjëbëria i njeri, kurse kemi pa e kemi shumë dashni. A i
ishte maj miri kësaj bote, sa shumë të qenë pyetja e jote. Mira pejgamber, Zoti i dërgoj, e a ishte fundit rrugën e ngritëshoj. Miro babi dashur, më trego dhe mami, më tha që ati i zbriti Kurani. Më trego i dashur, se dua ta di, a ishte e bukur fytyra e ti. A ishte e bukur fytyra e ti, plonore njëri si a i zotë lind. Më kur ishte shumë i dashur edhe me fëmi, ishte i mëshirshëm me pleqe me tri. Librat e më hershëm Zoti ka zbrit, e libri i fundit Kurani plot drit. Fjala e pas që zbriti është fjala më sa, është urdhër i Zotit kur mos e haro. Pra është e vërtet që nëse mësojmë një urdhër të Zotit, tu në vend e qoj. Çdo bandet e profetit po të më shiten tash, unë duke mësuar a do ishte knaq. Do ishte i lumtur, do knaqej me ty, se je fmi i mirë, plot dasha mirësi. Me ndje madh mu bo, Zoti se pëlqen, edhe pejgamberi atë punë uren. A ishte modest, e donte modestin, e donte të rriun, plakun e fëmin. Nëse mëson mirë dhe ruan derin, do ta gëzosh Allahun edhe pejgamberin. Emri Muhammed, çfar kuptimi ka, kënde kishte nën, kën kishte baba. Gjbënte Muhammedi me shokët e ti, më thuaj ma te për se dua të di. Emri Muhammed do thot i lavdruar, erdi plot më shirë njeri bekuar. Abdullahin bab, emin e nan, tyra e ti në rritur, ndryqon të si han. Para se të linte, baba i ndrojet, pasta i vdish nëna e jetim kam bet. U kujdes gjagjaj, deri sa jetoj, dikur mbeti vetëm, vujtje për jetoj. Jeta e vështirë, sepse nuk e lodhi, pa ma thuaj babi, ma tutje që ka ndodhi. Ti ke thënë që vdekja, kur nuk ekziston, e njeri ju vetëm, jetën e ndëron. Kur të ndrëm këtë jetë, a e takojmë profetin, me nëzi prës ta shoh Muhammed. Medin, do ta përqafoj edhe a i mua, e ti them me zemër ose shumë të dua. Birimi dashur, a ishte më shira, a ishte si kandili që ndrit e rësira. Me këshillat e tia në ndryqoj jetën, për mes ti Allahun në mësoj të vërtetën. Sa i përket takimin ti mos u mërzit, kush ka pas dashni, aja ka me prit. Kush e përshëndet gjatë jetës dynja, pranon përshëndetjen nga i madhalla. Vazhdo babi im, të lutem vazhdo, se s'mën gopet zemra, lutem mos dalo. Më thuaj për fun, veç edhe diçka, a për këtë arsye me lotë kam pa. Dë gjobiri il, Kurani në mëson, kush e do Allahun, Allahu e don. Kush e do profetin, a i jep dashni. Ditën e gjykimit, i jep uj me pi. Normali që lotir, jetë kure kujton, shpirti salavate, gjithmon i dërgon. Pak fjallë ti mësova, e shumë kam përthan, fjallë për Muhammedin, alehi selam. Mashallah, ju lumë goja, me fjalë dhe ilahit që i kënduan na infreskuan dhe zemrat tona dhe na dhani mesazh për jetën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Në fund, si e pa të emën ti? Reina. Reina, atë me lezoni surët që i ki pas me në këndue. Eu
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس آمين. ما شاء الله ما شاء الله الله يندرف إن شاء الله يلوم هوجي نروار pasi jemi tek tema mësimet edukative në muaj Ramazan atëherë a mund na përmendish disa mësime edukative që rrjedh nga ky muaj agjerimit mësimet janë të shumta por disa do thot veç u përmendën më herët prej tyre prapë është që agjerimi na ushtron neve, na mëson neve, na mundëson neve që të jemi të kujdesshëm edhe në të folurit tonë. Pra, të ruajmë gjuhën tonë nga fjalët që nuk na përkasin. Në përgjithësi, do të thotë, jo vetëm gjatë muajit bekuar të Ramazanit, besimtari muslimani duhet të jetë i kujdesshëm në të folurit e ti. Duhet mundohet që nga goja e ti, nga gjuha e ti, të dalin vetëm fjalë të mira, fjalë do të thotë me cilat i bën të lumtur do të thotë të tjerët, e në asnjë mënyrë nuk guxojmë mi rënduë, mi ofendue, mi i fyje të tjerët me gjuhën tonë. Por në veçantë në Ramazan, në veçantë në Ramazan, kjo kërkohet më tepër prej neve edhe kur gjatë tër muajit ne jemi të kujdesshëm me ruaj gjuhën tonë nga fjalët ofenduese, fyese, rënduese për të tjerët, atëherë kjo do të na mundësojë më na u bë edhe si shprehje me vazhdue edhe pas Ramazanit. Për shembull pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në njërin prej haditheve të tij sa i përket kësaj çështjeje thotë kur është agjërueshëm, pra besimtari, nuk duhet me fyë, as me ofendu, po as edhe pa nevoj me engrit zërin e ti. Edhe nëse provokohet nga të tjerët. Sepse besimtari e din që gjatë agjërimit ajo është në ibadet, është në adhurim, ndaj krijuesit. Në ibadet, në adhurim, nuk na lejohet na me randu diken, na jemi do thot duke u mundu me qenë razi i pajtimi, do thot i knaqur me neve, kriju si yn, në asë një mënyrë, aj nuk është i knaqur kur ne i ofendojmë, i fyjem edhe do thot raportet tona me tjerët nuk janë si duhet. E që në realitet pastaj, shumë probleme në jetë lindin nga mos kujdesia e njeriut në fjalorin e ti. Muslimani, këtë duhet me pas parasysh, duhet jetë i kujdesshëm. Pra kjo është një mësim që merret nga agjërimi. Gjatë agjërimit ne këtë e ushtrojmë, do thot kërkohet prej neve, por kur një muaj do thot ne jemi në këtë do thot vit duke u mundue, atëherë sigur që ka me ndikue që na me vazhdue edhe pas Ramazanit me këtë veti të mirë, do thot që të jemi çdo herë të kujdesshëm. Sepse muslimani normal e din çdo gjë që vepron, që punon, po edhe që flet, përcillet dhe ruhet, regjistrohet nga ana e engjujve e melaçeve. Po ashtu, agjërimi na mundson që na me pas në kontrol trupin ton, veprimet tona, sjellje tona, mi pas në kontrol, edhe mos me veprue të ndikuar nga epshi, nga nefsi, për shambu. Këto në ezbut agjërimi. Është një hadith i pejgamberit alayhi salatu wassalam që thot la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawa'u tab'an lima ji'tu bih. Askush nuk e ka besimin, imanin e plot, për derisa nefsi i ti, epshi i ti, nuk i nënshtrohet asaj që ne ka ardhur neve nga ana e Allahu Gjellëshanu. Në thot, gjdoherë duhet jemi të kujdeshëm na, e sidomos gjatë
agjërimit, jo çka po na ndeket ose po kam qef me hunger, po kam qef me pi, jo. Jemi agjërueshëm, këto nuk na lejohen. Nefsi pe lyp, do thot njeri ka dëshirë, po kur e dim se e kem të ndaluar atëherë, duhet të jepet prioritet asaj që është nga krijuesi, nga Allahu xhalleshanuhu, duke qenë të bindur po ashtu se atë çka e kërkon prej neve Allahu është për interesin ton, neve me namësuse, jo që ka nevojë Allahu xhalleshanuhu për agjërimin ose për namazin apo jo. Me largimin ton prej këtyre nuk është që po kursen Allahu nga pasuria e tij, se pasuria e tij është absolute, pa kufishme. Pra ne jemi ata që përfitojmë. Pra edhe kjo është një mësim i mirë që ne mbizotrojmë, e kemi në kontrol dhe jemi të kujdesëm, do thotë, në nefsin apo në epshin tonë. Po kjo kërkohet në mënyrë përgjithshme pastaj edhe pas Ramazanit. Se në Ramazan, përderisa kjo është pra e ditshme, po na ndalohen gjatë ditës prej syfyrit deri në iftar, ushqimi, haja, pija, edhe gjitha ato nevojat e epshit e të nefsit, normal njëri du të me qeni vedishëm se nga përgojimi, për shembull, që është po ashtu veti e keqë, që për fatë keqë shumica ndoshta e njerëzve bijen në këtë sprovë, përgojimi, bartja e fjalëve, mandej, shpifja, gjitha këto bëhen në përmjet gjuhës, në përmjet do thotë të folurit të njeriut. E po ashtu prej mësimeve që i marëm, apo prej përfitimeve që kemi nga muaj i bekuar i Ramazanit, është që solidarizohemi me të varfurit. Se njeri kur ka, doherë nuk e din halin e atyre që nuk kanë. E gjatë Ramazanit në një mënyrë ne po solidarizohemi me ata edhe po e vrem që na gjatë një muaj për shembull po kërkohet prej neve mu largu prej hajes, prej prijes, e ndoshta dikur gjatë tër vitit vuan, nuk i ka. Po bomba ki edhe tani në iftar nuk ka qka me shtru në tryezën e ti. E kjo e shtyn më ndej besimtarin që me zgjat dorën e ti, si me zëqar, si me lëmosha, me sadak, me ndimat të ndryshme, me kontribuë në interesin e përgjithshëm. Edhe vrem që elhamdullat do thot që gjatë muajt bekuar të Ramazanit, shtohët numri atyre që japin, edhe përfitojnë, pastaj të varfrit përfitojnë ata që kanë nevoj, e inshallah Allahu Gjellëshenuhu mundëson që kjo me vazhdu pastaj edhe pas muajt bekuar të Ramazanit. Shpresojmë që Allahu t'i ndihmon edhe gjithëve atyre me njerëzve, jo vetëm në Kosovë, por ku do që gjithë në rruzën të oksur dhe janë të nevojshëm për një ndim, e sidomos ata vëllezërit besimtar të cilët janë duke hequr nga luftrat e ndryshme, është fakti, për fakt keq, vëllezërit tonë palestinesë, të cilët janë duke u shkatruar me luftra, fëmijët, burra, gra, të pafajshëm në këtë formë, Allahu i ndihmoft atyre, shpresojmë që të ndërpritet sa më parë ato vende të cilët janë duke hequr në këtë sprovë. O xhevendi, ju falenderoj për zemërsisht që ishte pjesë e emisionit tonë, me shpresë se të takohen prapë në emisionet tjera, inshallah. Allah e nderoft, pasi që edhe në erë koha e përmbylljes. Faleminderit, Allah ju shpërblef për kontributin që po jepni, e sidomos me këtevi që po në mundëson që këto programe me na u bashkan gjitë edhe fëmijën, zënësit që elhamla po mësojnë. Mashallah, po. Të gjërat elementare që duhet me i ditë gjdo besimtare që për fatë të keqë që ende do thotë nuk përna mundësohët që në mënyrë të organizuar në për institucionet arsimore të Republikës të Kosovës me qenë edhe edukata fetare apo mësim besimi. Allah inshallah e mundëson në tamë. Ato dujtë inshallah inshallah dhe një. Sonila, Kenza, Inara dhe Reina, falimderi shumë që ishët pjesë e emisionë tonë, zotë ju ndërovët inshallah. Të ndruat e lëshkus, ishëm zbashku me hoxën e ndëruar Nasser Efendi Kastrati dhe talebet e gjamis të gjumani Skender, ku për kujdesin e tyren është muali me jonë që është mbrapa kamerave tonë, pra
Arjeta Salashi, ku e falenderojmë përzemërsisht. Prandaj deri në misionin tjetër, unë Shqipron Saramati ju përshëndes me përshëndetje islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.